Mbi 3400 telefonata të tilla kanë mbritur përgjatë këtij viti në linjën e këshillimit për gra e vajza. Pas telefonit, dikush kërkon ndihmë. Keni shkuar në polici? Ka shumë raste të cilat marrin për të denoncuar dhunën për të raportuar më tepër, sepse denoncimi duhet bëhet në polici. Gjithashtu ka shumë raste të cilat kërkojnë ndihmë për një dhunë të përsëritur. Ka dhe shumë raste të cilat kërkojnë shumë më tepër se thjesht këshillim ose referim në institucionet të tjera. Ka raste që kërkojnë ndihmë ligjore, që kërkojnë përfaqësim në gjykatë. Engji Pepa, koordinatore e kësaj linje, citon të dhënat e policisë dhe thot se këtë vit janë mbi 4000 denoncime për dhunë. Që është një numër më i lartë edhe tek ne dhe tek policia se vitet e mëparshme, pra kemi më shumë denoncime dhunës dhe raportime për dhunën. Shtimin e denoncimeve e lidh me rritjen e ndërgjegjësimit ndër gra e vajza për të mos toleruar më dhunuesit. Sidoqoftë, ne nuk mendojmë që kjo lidhet me shtimin e dhunës ose të nivelit të dhunës, por ka të bëjë me rritjen e ndërgjegjësimit të grave dhe të gjithë qytetarëve në Shqipëri për ta njohur së pari dhunën dhe më pas për ta denoncuar atë dhe për të kërkuar ndihmë. Raportimet më të shpeshta vijnë nga gratë moshës 30 deri në 40 vjeç. Më parë ka dominuar grup mosha 50 deri në 60 vjeç, sepse ne shihnim që gratë prisnin goxha gjatë derisa e kuptonin që duhet ta denoncojnë patjetër dhunën. Ndërsa tashmë shohim që ka një ulje të grup moshës të denoncimeve ose të raportimeve, do të thënë kemi gra që janë që 20 vjeç ose dhe vajza 18 vjeç, 17 vjeç që nuk janë të martuara, mund të jenë në një marrëdhënie intime dhe denoncojnë ose raportojnë dhunën e partnerit intim. Apeli që ne ju bëjmë është të telefonojnë në numrin 116 17, i cili duat ta përsërisësh falas, është 24 orë, ta raportojnë dhunën, ose thjesht të kenë mundësi të flasin me dikoj që nuk i gjykon. Me mira të dhunuara dhe të paktën 8 viktima për gjatë 2022-shit, dhuna me bazë gjinore vijon të mbetet fenomen shqetësues në Shqipëri.